Selam aleykum hoc, unë du të mbulohem, ama thot buri jem më thot se je re dhe pak. Mos u mbulo, nuk di. Aleykum selam, wa rahmetullah. Me mbulesën, pra me vënjën e mbulesës, ti po mbulohesh para burave të huaj dhe jo para burit tënd. Mbulesa është urdhër i Allahut lartësuar në Kur'an. Zoti i gjithësisë ka urdhëruar në Kur'an pra që femra me mbulu. Ndërsa përsa i përket jere apo e vjetër, ty nuk ta garanton asë njëri që do të jetosh, unë e lusë Allahun e lartësuar që të kesh jetë gjatë dhe vepra të mira, por nuk ta garanton njëri që do të jetosh, pra derisa të teket bashkëshortit tëndë, pra që të vesh mbulesën. Kështu që bindja ndaj krijuesit ka përparësi ndaj bindjes ndaj krijesave. Prandaj unë të këshilloj që ti japësh përparësi bindjes ndaj krijuesit.